Ngjarja e rëndë në Sarand, ku një 15 vjeçare tentoi vetvrasjen, ka tronditur opinionin publik dhe ka ngritur shqetësime mbi gjendjen psikologjike të të rinjve. Qytetarët e Vlorës shprehen se fenomeni i bullizmit po bëhet gjithnjë më shqetësues dhe kërkojnë që të merren masa më konkrete për ta parandaluar atë. Kjo është një fatkeqësi. Duhet marrë masa urgjente, duhet marrë. Çfarë masa? Në ana shëndetësor, ata që merren në këtë punë. Dhe familja është, kryeministri është, ka një veqir shtëpi, ku i shkatrim total, kështu s'ka vend të rrimë. Po për fëmijët, të cilët Ç'a do bësh për fëmijët, kur fëmija shikon që shkatrohet familja, kur fëmija shikon fukarallokun që e ka zënë deri në palc, ç'do bëj fëmija? Më nga më të këqija do bëj. Unë jam viti parë të industrial jam. Me shok të klasë atje, keni në një Jo. që tauni që lozin Jo. atë, u vetë që pas një në Jo. jasët edhe të morë Jo. në Çfarë mendon ti për bullizmin? Si të duket si veprim? Është veprim i keq, stop bullizm. Ti nuk e dëgjuar asnjë rast në shkollë? Jo, kam dëgjuar. Te kjo shkolla këtu jo. Te ato ndej parë. Si është mundur të zgjidhet? Po e kanë zgjidhur profesorët, prindrit. Shkollat duhet mos i lënë telefonat në vejthare të marrin fëmijët. Telefonat duhet hiqen absolutisht. Pse? Mos bullizojnë fëmijët, se na morëm qaf. Kemi nipre, kemi mbesa e kemi. Jo kështu vëllai xhej. E ka shteti. Rregulli do ta ketë drejtoria e shkollës. Absolutisht, mëngjeset kontrollohet. Pse është policia? Ministri i Arsimit duhet bëj ligj. Ligji është, domethënë, prefekt. Domethënë i vendosur që mos të as që maj telefon, pse ta mbaj telefonin, a do mësoj apo do shikoj telefonin. Në qoftë vetë për telefon, mos vej fare në shkollë pastaj të rrinë në shtëpi. Xhelozia, na xhelozia që kanë me njëri tjetrin. Ndikon xhelozia për mendimin tim. Mësuesit duhet t'i informojnë prindrit se ka prindër që nuk e marrin vesh, nuk tregojnë fëmijët. Duhet që edhe mësuesat t'i informojnë prindrit më njëherë për gjërat që shikojnë. Duhet shumë e kujdesshme për arsye që ajo i shikon lëvizjet atje. Ajo i shikon. Kupton? Edhe duhet marrë masa me të përnjëhershme. Duhet ta bëj alarmant te drejtoria e shkollës. Sipas tyre, edukata familjare është themeli kryesor për ndërtimin e një gjenerate të shëndetshme, ndërsa mësuesit në shkolla duhet të jenë më pranë nxënësve, jo vetëm si figura akademike, por edhe si mbështetje emocionale. Po ka edhe edukata, shumë ka edhe edukata familjare, po prindërit ikin që mbjesë punë. Edhe i lënë në shtëpi, i thonë që merr çantën, hap, bëj këtë, shkon në shkollë, ajo i merr edhe telefonin, edhe bullizon shoqen, bullizon shokun. Edhe bëhen këto të gjitha këto anomalit që vriten me njëri tjetrin. Duhet vërë dorë që edhe rria njën mbi të gjitha. Të vërë rregull. Po qeveria e vetë drejton në shkollë, se nuk e vetë drejtori i qeverin. Po prindrit çfarë duhet të bëjnë kur marrin vesh? Prindrit që duhet të ndërhyjnë me njëherë, ndashte mësuesi, ndashte familja. Nuk janë prindër ata. Si janë të ndërgjegjshëm prindrit. Ato janë kompleks. Në qoftë familja, edukata, do të bënin punën mirë me fëmijë, këto do të ishin të minimizuara. Ata i bëjnë thirrje institucioneve që të sigurojnë praninë të psikologëve në çdo shkollë dhe të hartojnë politika më të forta për parandalimin e rasteve që mund të çojnë drejt tragjedive.